Shikoni, ne kemi rënë dakord për disa regula. Dhe regull kryesor për cilin kemi rënë dakord është ligji dhe kriminalizimi. Dhe nuk është ligji thjeshtë, është ligji që është miratuar me shumicë të cilësuar në kuvendin e Shqipërisë. Duhet t'ua kujtoj këtë për arsyen më të thjeshtë që unë kam qenë një ndër artuesit e atij ligji. Kështu që e di më mirë se sa të gjithë, se si është ndërtuar ai ligj. Dhe gjithë presioni pozitiv ka qenë që ligji të ndërtojë mbi parimin dhe jo mbi emrat. Se nëse do bënim një listë nominale emrash që duheshin shpëtuar ose nuk duheshin shpëtuar, duheshin goditur, ju siguroj që nuk do kishim marrë asnjë produkt nga ai ligj. Po ja që kemi marrë produkte në disa vite që ligji është duke vepruar, sepse janë një tërsi emrash të zgjedhur, funksionar lokal, drejtues në administratë publike, që kanë rënë në rrjetën e ligjit dhe për këtë shkak ato nuk mund të hyjnë më dhe as nuk mund të zgjidhen më në këto funksione. Unë them, ky është parimi në gjykimin tim është i drejtë, na duhet, ka qenë fenomen, por fenomeni është reduktuar. Tani të mos vijmë në sjellje që imitojnë luftën e klasave. Se të merremi babai, nëna, motra, vllai, në fakt kthehemi në një model tek i cilin e kemi qenë pre vite e vite më parë. Le të qëndrojmë strikt ligjit dhe nga ana tjetër, unë dua të vëre këtë se kjo mos ndjes vetëm për këtë fjalë. Është diçka që bie në sy në fakt e inserti juaj. Do ishte e mira në radhë parë që të kishim një shikim nga ana juaj të listave të partive kryesore, të gjitha partive. Jo vetëm Partia Socialiste, por edhe Partia Demokratike, edhe Partia Lëvizja Socialiste për Integrim. Pam vetëm dy. 5-2 është... Ndërkohë që edhe standardi i referimit, jo vetëm që nuk i referohet, po standardi i referimit është përzgjedhës, është një përzgjedhje preferenciale, personale. Pra ku i them, pse nuk e nxirrni listën e Partisë Demokratike? Lulzim Basha, i pari listës, a është akuzuar për vjedhjen e rrugës? Po patjetër, është akuzuar jo publikisht, jo nga gazetat, jo nga mediat, është akuzuar nga prokuroria. Akuza e dytë që pati përpara jo më shumë se një viti, u akuzuar për deklarimet falso të financave të përdorura në fushatën e vitit 2017. Me kutin se... Logika juaj është, ky është djali filanit. Dhe për këtë shkak nuk duhet jetë. Logika ime është, ore, po ky është marrë i pandehur nga prokuroria këtij vendi, është marrë sërish i pandehur. Fatmir Mediu, nuk do mund të kandidon bashkë me zotin Basha, se ai është akuzuar, ka qenë personi i dyshuar i akuzuar për rastin e 26 vetëve, është në listë. Sali Berisha vrau 4 njerëz në bulevard. Dhe ju nuk i diskutoni këto. Dakor, shumë dakor, por edhe Fatmir Xhamaj. Tani prandaj thash, nëse do t'i përmbajemi ligjit, do t'i mbajemi korrekt ligjit. Në qoftë se duat hapi pastaj diskutimin, me preferenca, hajde t'i ballafaqojmë dhe t'i marrim